Mirë, do të vjen flasim pikërisht mbi ngjarjet e dhunës në veri, kryesisht të Kosovës. Protestues duke se kanë dhunuar disa gazetare, por gjithashtu edhe operator të televizioneve të ndryshme. Për të treguar historinë e saj, do të kemi lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren e radio-televizionit të Dukagjinit, Dorentina Thaçi. Dorentina, të përshëndes në radhë të parë, shpresoj shumë që ti jesh mirë me shëndet. Atër, përshëndetje, ne tashmë jemi pak më mirë se sa që ishim në ditën e djeshme, për shkak se dita e djeshme ishte një ditë tmerruese dhe shumë e rëndë për të gjithë neve. Unë sot e kam marrë pak më mirë vetën, ndonë se jam edhe më tutje duke u trajtuar për lëndimet që kam pasur gjatë ditës së djeshme dhe jam duke u munduar të marr veten pas asaj situate në të cilën ndodheshim. Dorentina, çfarë ndodhi? A mund na tregosh diçka në lidhje me rrethanat? Atër, ne ishim disa gazetarë dhe kamerman që prishnim të dilte ministri i pushtetit lokal, Elbert Krasniqi, dhe pam që situata ishte tensionuar, por që asnjëherë nuk menduam që situata do të vi deri në atë pikë në të cilën edhe erdhi. Ne ishim duke pritur daljen e ti, pam që qyretarët vetë e liruan rrugën, menduam se ishte një marrëveshje mes protestuesve dhe këforit pas disa insistimeve të këforit që të njëjti të mos sulmonin ministrin kur të dilte, derisa në momentin kur vetura e ministrit është larguar, në atë moment të gjithë personat e maskuar na janë sulur neve të gjithë gazetarve dhe kanë vendosur, kanë gjuajtur me shok bomba, kanë gjuajtur me gurë, dhe me gjësende të ndryshme duke tentuar të na lëndojnë dhe të na fyejnë të gjitha pajisjet që kemi pasur. Pra po thoni se në duke e gjitha e organizuar. Nuk e di, Dorentina, ke mundur që të identifikosh autorët ose më pas ke kryer hulumtime ose kërkime përsa i përket këtyre individëve që ushtrojnë dhunë në veri të Kosovës? Atëherë, individët që zakonisht kemi mundur t'i vrejmë edhe në situatat të tjera, por edhe në situatën e djeshme ishin kryesisht të gjithë të maskuar, sepse nuk e pam as edhe për nga dëllën ata protestues, themi kështu, sepse në momentin kur vetura është nisur dhe sulmet kanë filluar drejt neve, kanë qenë prej personave të maskuar që ka qenë jashtëzakonisht e pamundur të identifikoheshin apo të dinim se kush mund të qëndroj prap atyre. Sepse edhe ishte e pamundur të shihnim gjatë kohës sa kemi qëndruar aty, kemi parë lëvizje të dyshimta, themi kështu, por nuk është se i kemi parë personat të cilët na kanë sulmuar në atë moment. Dorentina, e ke denoncuar rastin tënd të dhunës në polici? Atër gjatë kohës sa kemi qenë duke ikur, në momentin kur na është vendosur një shok bombë, mua më kanë sulmuar me një gur, një protestues, një person i maskuar, nëse mund ta quajmë edhe protestues. Pas asaj jemi larguar në stacionin policor që gjendet në Leposavec, kemi denoncuar rastin, kemi dhënë të gjithë kolegët deklaratat, aty kemi marrë edhe ndihmën që na kanë ofruar dhe më pastaj jemi kthyer për në Prishtinë. Qartë, Dorentina, nuk e di, situatet tensionuar në veri të Kosovës, si ndihen gazetarët në këto momente? A ndihen të sigurt, ku e kërkojnë mbrojtjen gjatë këtyre ditëve? Atëherë, që nga fillimi i tensioneve në verinë kemi shkuar vazhdimisht atje dhe kemi parë që nuk është ndonjë lloj sigurie për gazetarët, sidomos edhe në ditën e djeshme kur kamermani i Dukagjinit Leo Berisha shkoi. A ju ndonë nga turma që ishim e gazetarët e tjilë duke kërkuar ndim tek njësitët e këforit, por është edhe videoja ku të regohet qartë se njësitët e këforit e largojnë dhe e largojnë në drejtim të protestuesve të cilë tiju kishin vërsullur për ta sulmuar. Në këto momente mund themi që jemi jashtëzakonisht të pambrojtur, sepse ne jemi në mes të protestuesve dhe njësitëve të këforit që gjenden në komunat në pjesën veriore dhe nuk është se kemi ndonjë lloj sigurie sepse nuk na ofrohet. Asë nga policia e Kosovës, por asë edhe nga këfori, nuk është se kemi ndonjë perimetër ku na vendosët ose na japin uzime ku të qëndrojmë. Po, Dorentina, pak më parë pata mundësi që të zhvilloj një intervist me gazetarin e terenit Vudi Gjymshiti, i cili tha, në fakt, mbrojtja më e mirë është ndërgjegja e gazetarve, por gjithashtu duhet edhe një trajnim përsa i përket situatave të rrezikshme në teren. E keni kryer ju vet apo kolegët tuaj një trajnim për të përballur me situata të rrezikshme në teren?
Atëherë unë nuk është se kam pasur, nuk e kam pasur ndonjë trajnim për vite për situatat e rrezikshme, por mendoj që edhe përvoja dhe të krijojnë një lloj trajnimi për atë se çfarë duhet të sillemi dhe si duhet të sillemi, por mendoj se në momentet të cilat kemi qenë dje gjatë ditës së djeshme në Leposavec, nuk mendoj që edhe ndonjë trajnim ndoshta kishte shumë të më na ndihmuar në ato momente sepse ka qenë gjithçka e qastit gjithçka që ishte planifikuar të ndodhte, mendoj tek mediat, sepse të gjitha gjysendet, të gjitha gurët, të gjitha shokbombat u vendosën kryesisht në vendin ku kemi qëndruar të gjithë së bashku. Po, Dorindina, nëse do të bëni një përmbledhje, sa janë rastet e dhunës gjatë gjithë kësaj periudhe dhe sa janë individët, personat e arrestuar në momentin që flasim? Atër me atë sa kam kuptuar, numri i sulmeve me ditën e djeshme ka shkuar diku rreth 28 ose 29 të sulmeve ndaj gazetarve, ndaj kamermanve, kryesisht ndaj medjave që ka ndodhur gjatë kësaj kohe sa është tensionuar situata në veri të vendit. Me atë sa e pash, identifikimi dhe arrestimi ka ndodhur i vetëm njëri prej tyre gjatë ditës së djeshme. Nuk është që kemi hasur në ndonjë person tjetër i cili është arrestuar e që ka qenë personi cili ka sulmuar mediat, sepse kemi pasur jashtëzakonisht sulme të shpeshta të mediave, kemi pasur edhe thyrje të veturave të cilat kanë qenë më të shpeshta se sa këto sulme që kanë ndodhur ditën e djeshme kryesisht. Po, përveç akteve të dhunës të cilat janë të patolerueshme, përballeni edhe me kërcënime të tjera gjatë ushtrimit të detyrës? Atër, në pjesën veriore të Kosovës, në këtë kohën e fundit, në këto tensione, jemi përballur me fyrje të vazhdueshme nga protestuesit serb, jemi përballur me kërcënime se do ja u thyejnë pajisjet, nuk duhet të gjironi, kemi pasur shpesh raste kur edhe nuk na kanë lejuar të gjirojmë, sepse në atë moment venin edhe drejtoheshin nga kamerat, nga telefonat tonë, por dita e djeshme ishte më e rënda nga të gjitha këto ditët që kemi raportuar nga pjesa veriore e Kosovës. Florentina, kam edhe një pyetje të fundit. Mbasi të rikuperoni, do të riktheheni sërish në teren? Po, padyshim që po, pas pjesës së rikuperimit, po besoj që do të kthehem edhe më e fortë, them kështu, dhe asnjëherë nuk do ndalem së raportuarin, nëse është nevojshme, unë sërish do të kthehem edhe në veri të vendit për të vazhduar raportimin, por të gjitha këto pasi që ta marrë veten, sepse me të vërtetë ishte një situatë e jashtëzakonshme, një situatë merruese ajo çfarë kemi përjetuar. Për momentin ende nuk ju është kthyer telefoni apo jo? Jo, telefoni im është në kara prej dorës në momentin kur kanë filluar të na sulmojnë dhe kam tentuar ta shkoj ta marr, por nuk është se kemi pasur mundësi sepse protestuesit më njëherë e kanë kapur dhe kanë marrë telefonin tim dhe të një kolegës tjetër nga një medium tjetër. Qartë. Florentina, të falenderoj shumë për këtë intervistë, shpresoj shumë që ti jesh mirë, me shëndete, pse jo ta ushtrosh profesionin tënd pa akte të tilla dhune në vim. Faleminderit shumë.